Zoti Shkreli, sot një takim besoj me shumë rëndësi për sportin në Bashkinë e Zvërnecit. Po patjetër, sot pat me zëvendës presidentin e federatës, zotin Dervishi, cilin bam një bashkëpunim, shpresoj, të mirë për gjithë komunitetin e Bushatit dhe të Vaudejsit, ku ramë dakord që këtë fushën këtu ta rikonstruktojmë dhe ta bajmë me tapet sintetik. U premtuan shumë fusha, por kjo që jemi në këtë momente, fusha e Bushatit ku luan Basanja ka nevojën më emergjente. Kur mendohet të ketë ndërhyrje për investime, sepse fillon shumë shpejt kampionati? Besoj shumë shpejt, ne si edhe me zëvendës presidentin projekti është gati, besoj që sa të marrë miratimin e Këshillit Bashkiak dhe të vazhdojmë punimet. Duket se Bashkia e Vau-Dejës është shumë sportdashëse. Do të ketë edhe ndoshta edhe investime të tjera në të ardhmen, nisur nga ky bashkëpunim që po nis me Federatën Shqiptare të Futbollit. Atëherë, bashkia jonë është një bashki me një buxhet vogël, por nga dashamirësia që kemi për futbollin, patjetër që do të bëjmë maksimumin që ta rrisim dhe ta zhvillojmë sa më shumë sportin në bashkinë tonë. Ndër të tjera u fol edhe për një fushë tjetër sportive në Vaun e Dejës, ku morët përsipër edhe për tokën, e morët ju personalisht edhe si kryetar bashkie. Po patjetër, ne kemi tokën në Vau Dejës, qyteti është në Vau Dejës dhe faktikisht atje nuk ka asnjë fushë, nuk ka asnjë kand sportiv dhe shpresojmë që me kalimin e kohës ta kryejmë dhe fushën në Vau Dejës. Nga sa u pa takimi i sotëm me zotin Dervishi nga Federata Shqiptare e Futbollit ishte i dobishëm, duke përfshirë edhe kryetarin e zyrës rajonale të futbollit Shkodër, Lazar Matia. Patjetër që po, çdo bashkëpunim është shumë i mirë për vendin dhe për Shqipërinë dhe për sportin. Faleminderit, sukses. Faleminderit, sukses. Faleminderit për jush.